Në 20 vjetorin e qëtërimit të PES, është bërë zbulimi shtatorës e herojit të kombit General Major Shkelzen Haradinaj dhe obelisku të 183 dëshmorëve nga komuna e PES. Me këtë rast, Kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se heronjit dhe martirët të vendit dhanë jetën për të qenë të lirë e jo të izoluar, andaj pati një porosi për bashkësi ndërkombëtare. Nuk pritojmë pra me shku ka e paqja në Balkan, me forcu paqen, me forcu lirin, por më shpet kur kush më që do të ndërton qëfar do paqe e progresin në Balkan në dëndë të Kosovës, në dëndë shqiptarëve. Ajo ko ka përfundu, kjo është një ko e respektit në dërshirë, e njojës dërshirë. Shtetarë pjesë, jam shumë krenarë, që edhe unë kam qenë bashkë luftarë i bive t'juj. Ka plët të që jënë prezent, falenderoj shumë për shërbimin që keni bërë dhe. Kryetari PES, Gazmend Muhaxheri, tha se çdo qytetar i këtushëm duhet të ndjehet krenar me këto shtatore. Ai shtoi se institucionet duhet të frymëzohen nga dëshmorët për të punuar për të ardhmen e vendit. Përmendorja e Shkelzenit dhe obeliski i dëshmorëve të komunës PES, që u vendosën sot në ditën e shtirimit PES, janë jo vetëm një obligim, por nder për qytetin e PES, dhe për gjeneratat që vinë janë obligim që të punohet në ndërtimin e shtetit Kosovës. Në këtë manifestim i pranishëm ishte dhe ish presidenti i Kroacisë Stipe Mjesiç, i cili uroi të gjithë për këtë ditë. Roft Kosova e lirë, roft populli i Kosovës, roft gjithë popullata shqiptare. Pas përfundimit të fjalimeve u vendosën kurora lulësh pranë shtatorës së Shkelzen Haradinajt.